Me thanë drejtën, jeta jeme, sidomos në 50 vjeçarin e parë, ka qenë krejt e rrafsht, krejt monotone, shtëpi punë, punë shtëpi, një përpjekje që mos me na ndodhë gja, jo me na ndodhë gja. Dhe kush e dinte se mas gjithë kësaj historie, një regjizor i nderum dhe i suksesshëm si Budina do të kishte nevojë për një ngjarje time. Megjithatë, unë hulumtova në thellësinë e punëve të mia dhe thash do të tregoj një ngjarje e cila radikalisht ma ka ndryshu jetën, mu edhe punëve të mia, sepse në momentin që unë flas, unë nuk mund ndahem nga punët e mia edhe nga librat e mia. Ne jemi një edhe të pandashëm. Ishte dikun viti 78 ose 79, po prisja në Tiranë një makinë me ardhë në Shkodër, edhe makina po vonohej, me atë makinë kisha ardhë, dhe vjen një djalë që unë e kam pas shok në vitet e mia të Elbasanit. Edhe u ul aty në park me mu, tek Zogu i Zi, edhe po bisedoshim. Më thot mu, a more vesh, thot, se i kanë pushkatu, thot, një dy djem, thot, që janë marrë me poezie, me letërsie, me kësi punë. Mu u qa qielli dhe më ra copa, copa kres, pikërisht sepse unë në atë kohë isha i implikum me shkrimet e mia dhe të cilat mas një farë kohe nuk ishin ma një dorë letra, po u ban një strajc me letra, e ma vonë u ban një arkë me letra, e ma vonë u ban një raft me letra. Dhe kur e mora vesht se dy djem të cilët ju i njihni, Blloshmi edhe shoku i tij ishin pushkatu për disa poezi që ju kishin gjetë atyne, atëherë unë erdha në shtëpi gjithë kohën të menu dhe vendosa atë natë që të gjitha letrat e mia, të cilat në një mënyrë ose një tjetër mund të më komprometonin në një rast fatkeq, t'i digja dhe djegjen e tyne unë ta kryja në zallin e Kirit. Do të më thoni jo mu, po pse më qa kishe shkru ti? Unë kishe shkru vetëm fantazin time, imagjinatën time, por kur disa letra dhe disa fjalë bin në duar të pahirta, ata kthehen në armë vetëvrasje. Ja, po ju lexoj një poezi të cilën shumë mirë mund, e cila shumë mirë mund të ishte keq kuptu edhe mund të më kishte çu në një situatë të pakthyeshme. Dashnor mi qytet. Ky qytet do djeg. Fund e maje. Shkrum e hi. Që të mos shpëtoj asgja. Askush. As unë, as ti. Përpos dashunisë së pafuqishme. Të nesërmen masdite, mora një strajcë të madhe, një shkrepës se në atë kohë s'kishte çakmak, edhe u nisa në Zall Kirit, ishte ora rreth ora 5 kështu, kishte diell ene. Edhe shkova u futa thellë atje, gjithë ai zall kirit që kishte qenë, hapsina e, që na kishte magjeps si kalamaj, që na kishte dhanë të gjitha lirit që donim na qysh te lamja në ujnat e pastra të kirit edhe deri te zanja e gardalinave edhe shetitjet tona e, jashta kontrollit të prindve, kjo hapsinë e magjepse do të bëhej skenografia e, e asgjesimit të esencës time, të kohës time, të frymëzimit tim, e tjera e tjera. Unë nisa atje, mblodha një grumull me krane edhe me degë të thata, edhe i bana edhe një si votër, kështu, po e shisha veten se po ngurroja, pra isha shumë ngurrus. Dhe neja, aty ishin ata, maj mend që bëna një, dy, tri prova me shkrepse, a punojnë, a s'punojnë, punoshin perfekt. Ata ishin xhelatët e mi në atë moment. Atëherë, thash, tashti, filloi edhe me u errë, ishte nuk e di çfarë stine ka qenë, filloi m'u errë edhe thash, unë duhet ta kryj këtë punë shpejt e shpejt edhe të iki n'punë time. E, shkodranët e dinë shumë mirë se kah masditja nga ana e lindjes, të qytetit fillon e fryn një fllad i, i çuditshëm, sidomos në verë, në pranverë dhe në vjeshtën e parë, dhe për çudi ajo erë e freskët që vinte prej diku e, u, u përplas te unë dhe e, më befasoi. Më befasoi për një fakt të thjeshtë, se në atë kohë i mashim flokët e gjatë, edhe filloi një culluf flokësh, filloi me lëviz nën shtysën e erës. Edhe m'u duk sikur ai culluf flokësh, ai fitil flokësh, ishte ajo fshirësja e xhamave të makinës që e sqaron pamjen. Edhe masi neja edhe disa momente ashtu, u çova, mora shtrajcën me veti edhe thash, jo, nuk do t'i djeg. I ktheva shpinën asaj votre të improvizume dhe erdha e i pruna në shpi. Nuk e di, nuk maj mend se kam menu diçka, mrena meje ndodhi një përmysje e aty për atyshme, unë u trimnova ose u, u, u çmenda, diçka ndodhi në mu, diçka përmysëse, dhe i mora e i çova në shpi. Atëherë, e keqja ishte se unë nuk dija në atë kohë dhe nuk di prap asnjë varg timin nuk e di përmendsh. Kështu që sikur të digjeshin, unë do kisha hum veprën e do të kisha hum kurajon dhe do të kisha hum fillimet. Pra nuk do kisha ma kurajo me ja fillu asaj punë, sepse moti, klima dhe situata edhe për shumë vite tjera vazhdoi të jetë pra e, jo favorizuese, jo inkurajuese e lirisë time të thellë që unë kisha marrë. Megjithatë, në fantazinë time, unë e, e qujta si të krym këtë akt djegjeje të tyne dhe shkrova një poezi disa vjet, një ose dy vjet mrapa, sikur ajo kishte ndodhë. Pra, çlirimi im e, duhet të vinte o në formën reale tu i djeg ato, ose në formën simbolike. Të shkru sikur unë i kam ndjek. Po jua lexoj edhe meshë mortore për vargjet e mi. Jetut midis dy zjarresh. I pari i lindjes, mitra e juj u ftof. I dyti i djegjes, kujtesa ime s'ju pranon. Pa za, paloseni, flaka ju lpin, pa vorr, pa gur, nën një muran hini jeni shtri. Edhe këtë kangë jua knova, edhe këtë xham jua bona. O të lindunit e mi të vdekun, o bij të harresës ma të nxehtë. Nata ju thret si hyj, e dita ju vret si hyj. Faleminderit. Faleminderit.